Përshëndetje të nderuar miq, jemi përsëri së bashku në emisionin Verdh dhe sigurisht jemi pak ditë përpara zgjedhjeve dhe do të merremi me aktualitetin politik deri në zgjedhje, por kam përshtypjen edhe pas zgjedhjeve sepse sigurisht nuk do të mungojnë debatet, problematikat që do të sjellë rezultati, organizimet e koalicioneve të reja dhe mund të ketë edhe surpriza. Mund të kemi dhe parti të reja, janë dy prej tyre nga më të rëndësishmet që kanë marrë një vëmendje të publikut, paktën në raport me sondazhet e realizuara deri tani, por ka edhe parti që kanë qenë aleat me Partinë Socialiste, të cilat do garojnë si gjithë të tjerë këtë radhë të vetme, siç është LSI-a ose ndonjë parti tjetër e cila është ish aleate e Partisë Socialiste. Për të diskutuar sfidën e aleancës të padeklaruar midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike kundrejt partive të tjera të ashoquara të vogla, apo dhe ish aleatëve të tyre, ne kemi ftuar sot në studio disa prej protagonistëve. Kam kënaqësinë të bëj me dije që është zonja Ada Capi, Partia e Re Libra, shumë përdorim në Ben Blushit, apo Ben Blushi ka dimension të madh parti, është i modelit vjetër apo ka demokraci partia juaj? Dhe është i barabartë në listën e barabartë Libra. Më dha një fletush që më thanë Libra e Blushit. Pra ka një konotacion, kam përshtypjen, apo është gabim njeriu që e përcjell. Se më shqetësoi si gazetar, erdhi ke shkallë, tha, urdhëro, tha, këtë fletën jemi të Partisë Blushit. Në fillimet e saj, Libra identifikohej vetëm me Blushin, le të themi atë që është, sepse figura e tij, opozita që ka bërë ai në parlament ka qenë spektakolare. Por me formimin e Librës dhe me krijimin e një klase të re politike, le të themi që Libra është vërtet lista e barabartë. Është Blushi, por është shumë më tepër se kaq. Më të garantuar janë zoti Blushi dhe zonja Fizi, sipas sondazheve deri tani. Faleminderit që jeni në studio. Zoti Petrit Vargu, Lëvizja Socialiste për Integrim, mjek i njohur, por dhe protagonisti i politikës i njohur, ka qenë në Këshillin Bashkiak, merret me politikë për pasion prej viteve 90, nëse mos gaboj. Ju jeni ndërkohë kandidat i Lëvizjes Socialiste për Integrim në Tiranë. Si ju duket kjo gara politike në atë parë me Partinë Socialiste, aleatin e madh? Si duket ashtu si ndjen gjithë shqiptarët. LSI-a gjithmonë më tepër merr terren, sot është forca parë për Tiranën në mënyrë absolute, të cilën e njoh shumë mirë, pse ka një hemoragji që nuk arrit dot ta ndalë, nuk arrit dot me të gjithë format, me gjithë demagogjinë, me gjithë llojet e thënieve dhe sondazheve që hudh Mercato, ajo mundohet në çdo mënyrë që të rrudh LSI-n, ajo mundohet në çdo mënyrë që të krijojë pasiguri në njerëz. Po të shohësh ka një inkoherencë mendime të vetë kryetarit të PS-s, inkoherenca mendime është edhe një diagnozë psikiatrike deri diku e rëndë. Po të shërë akuzë juridike me ngarkesa psikoanalitike. Po të shikojnë dhe po të bëjt të shpjegojnë popullit përja shikojnë në thënë edhe ti. Njerë ka thënë që kemi aleancë me PD-n, pa u la me kuptue me gjithë ato firmoset e marrëveshje fsheta që bëri, pastaj doli që më duhen 71 vota, më vonë doli që kundër LSI-s nuk ka thënë një gjë, unë them flas në parim. Sot ndurës doli që vetëm LSI nuk bëj aleanca. Kjo është një inkoherencë mendime që nëse shikon ke një njeri normal, domethënë të rrugës, të vje keq. Sfida juaj është ish aleati i madh. Më keq kur kjo është lideri i Partisë Socialiste, një popull i të majt të shkëlqyer. Por socialistët e vërtet e kanë derën hapë, është Lëvizja Socialiste e Integrim. Ju personalisht familje e majtë tradicionale këtë e di. Faleminderit që jeni në studio. Ashtu si po vindit vërtet. Zoti Artur Dojaka, Aleanca Popullore, aleate e Partisë Socialiste, e kemi kujtuar edhe në këtë studio kur jeni prezantuar në garën e vitit 2013 me zotin Meta dhe me zotin Rama fillimisht. Sot keni vendosur jo për shkak të ligjit që nuk ju lejon koalicione, po keni marrë një qëndrim disi radikal kundrejt aleatëve, por edhe zgjedhjeve. Pse? Qëndrimi nuk është një qëndrim radikal le themi, po është një qëndrim politik i ardhur natyrshëm pas 27 vitesh zhgënjim. E vërtet është që ne kemi qenë një nga forcat kryesore të Aleancës për Shqipërinë Europiane.
së bashku me shumë forca tjera, të renditura në një klasifikim goxha lartë, bazë zgjedhjeve, megjithëse vijnë fushat 2 mujore. Por zhgënjimi jonë nuk është ishte një zhgënjim gjatë periudhës 4 vjeçare. Ne morëm qëndrimin tonë që në fillim të kësaj periudhe, për arsye se shjenjat e para të mosmbajtjes fjalës, shjenjat e para të mos respektimit marrëveshjes, jo fjalës. Se po u lakë fjala nuk jemi as serioz pastaj. Ndoshta unë referohem dhe një fakti që nga të pakta forcat politike ne kemi patur një marrëveshje live në televizion, pra një marrëveshje dhe të fjalës, ku vetë zoti Rama është shprehur për sa e përket aleancave jo më me, le të themi, forcat cilat kanë të kaluar shfrytëzimin e çështjeve kombëtare, elementëve të tjerë cilët janë të implikuar në çështje si droga e kështu me radhë, gjë e cila rezultoi që në fillim e kundërt për këndvështrimin ton, tashmë në fund ne shohim që gjithë kanë këtë këndvështrim, pak a shumë, dhe jo më kot kemi marrë këtë vendim për të qenë kundër, pra me vot kundër, për të vënë kryqin fletës votimit, dhe mund t'ju them që nga stafi jonë i administrimit brenda partisë janë me qindra mira të cilët e kanë marrë mesazhin tonë, me 10 mira janë komentet, kuptohet ka dhe komente që nuk janë pro, po ka dhe shumë komente të cilat janë pro. Dhe mund të them që në këto zgjedhje votimi kundër do të jetë një votim i cili dhe ai do të ndikojë shumë në rezultatin përfundimtar. Do jemi dëshmitar. Faleminderit që jeni në studio. Zoti Ermal Asimja, politolog me një akses jo pak të rëndësishëm në arenën publike dhe politike, dhe thatë që për herë të parë hyni në gara, apo jo, me sfida. Pse ju intrigoi sfida për të dhënë kontributin drejt për drejt? Pse morët këtë sfidë edhe për vete, domethënë? Tash që dalë kështu nga gjuha e sloganeve, kam e 2 çuna, njëri nga këta është klas 6 dhe kam filluar që tash me gjetë shkollën për ta përzënë nga ky vend. Njësoj. Domethënë, dhe kjo do të jetë njëkohësisht dita ndoshta nga më të rëndësishmet e jetës time si prind, një ditë shumë e bukur dhe një ditë shumë dramatike njëkohësisht. Domethënë sepse nuk është kollaj që ti gëzohesh që po e shpëton fëmijën tënd, po e hiq qafën nga ky vend i poshtër, dhe nga ana tjetër edhe ti thush vetes se do e bëre detyrën time dhe e shpëtova në një farë mënyrë e çova. Do thënë, kjo është situata në cilën jemi aktualisht, është akoma në klasë 6 dhe unë i kam gjetë shkollën ku ta çoj dhe jam duke menduar për pjesën tjetër. Se ti e ke mundësi, kurse unë si e kam gjetur fëmijët mi akoma shkollën, po mendoj dhe unë kam mundësinë sepse kam miq në vendin ku do ta çoj, në Francë, kështu që kam atë lloj aksesi, plus që Franca e ka sistemin arsimor dhe vishpërshtatshëm. Unë kam jetuar atje vetë, domethënë kam një lidhje shumë fort me Francën, domethënë dhe nuk është çështje parash. Është mundësisht, nuk është referohet financiare. Lidhje dhe njohje vendi mundësisht etj. Për ta ndryshuar këtë lloj situate, vendosa që të bëj këtë gjë. Kështu që për sa i përket politikës në vetvete, përpara një 12 vjetësh tem, kam pas një lloj dëshire, një lloj pasioni të brendshëm për të marrë me politikë, pasioni i cili duhet këtë pas oferta, ha? Pastaj pasioni i cili më vonë pastaj mu fashit edhe mu ftoh totalisht pas një pune një 8 mujore në qeverinë atë kohë, si këshilltar i kryeministrit, dhe prej asaj kohe kam qenë më i ftoftë kjo pjesë. Mendoj që ata njerëz që nuk janë të kënaqur me atë që ndodh, që i shohin gjërat në televizion, që i shohin vjedhjen, korrupsionin, pislikun, mungesën e integritetit, që kanë një tjetër standard moral për këtë vend, do duhet bëjnë diçka. Nuk është e lehtë për mua që të dalë dhe të lej punët e mia, domethënë qoftë si pedagog, qoftë me shkollën time, qoftë me familjen time, me pasionet e mia, edhe të rriti futën politikës në një vend në cilin ai që merret me politikë konsiderohet automatikisht si njeri i keq, si hajdut etj etj. Vendosa që ta bëj këtë gjë dhe nuk jam vetëm sepse ka dhe plot njerëz të tjerë aty. Tek sfida e kemi nisur që në 2015. Shpresojmë që minimalisht të arrijmë të krijojmë një kundërpesh ose një çarje të vogël, një rrezikim, një kërcënim të monopolit që kanë forcat kryesore të këtyre 25 viteve në parlamentin shqiptar.
Për aq kohë sa njerëzit vazhdojnë dhe votojnë në të njëjtën mënyrë, do trajtohen në të njëjtën mënyrë siç janë votuar deri në sot. Dhe është kohë që dalësh dhe tankohesh në televizion. Nuk e di. Besoj që nga të dielën do ta shohim. Në zgjedhjet e 2015, në zgjedhjet lokale, ne arritëm që të bindim 16.000 veta në Tiranë, kryesisht në zonat urbane, të njerëz qytetarë me nivel arsimor më të lartë e tjerë. Pa ndonjë akses, pa ndonjë mundësi të madhe financiare dhe pa ndonjë akses të jashtëzakonshëm në media. Përkundrazi në disa raste dhe me pengesa. Do t'i ruani këto vota në Tiranë? Keni sondazhe për jo, se ju garanton një vend nëse do? Sondazhe nuk kemi, për bëj një sondazh profesionist në Tiranë duhet harxhosh 100 qerë me lek, dhe këto janë mundësi që kanë partitë e mëdha. Ajo që ne ndjejmë çdo ditë në takimet me njerëzit është që ka një dëshirë për të ndryshuar gjërat. Pastaj në fund njerëzit duhet bëjnë atë kalkulimin që a duhet t'i besojnë diçka e re apo duhet të vazhdojnë edhe të zgjedhin të keqen më të vogël tek ata që kanë parë gjithë këto vite. Unë shpresoj që ka mjaftuar njerëz për ta çuar sfidën si parti e re drejt këtij qëllimi të vetin, pastaj ngelet në dorën e njerëzve. Okej, le të kalojmë ke politika mirë filli, sepse to janë ana pozitive e të gjithë sfidës që keni. Keni përballë dy parti të mëdha, të LSI-a nuk është parti e madhe, po përsa unë e njoh profesionalisht ka një organizim, ka motor të rëndësishëm dinamik. Por në kohë partitë e tjera nuk e kanë këtë mundësi dhe ata të dy kanë mundësi të jashtëzakonshme. Janë nga mëngjesi deri në darkë në të gjitha ekranet, kurse ju, të dy ju, në mënyrë të veçantë, jeni nëpër rrugët e Tiranës, duke shpërndar fletushka, duke diskutuar me njerëzit dhe në studio televizive jo aq shumë sa ata që janë gjithë ditën në transmetime live. Si do dilni nga jo vetëm në studio televizive, mua më pëlqen koha e tashme që përdoret, keni përballë. Pra jo do të keni përballë, sepse aktualisht po të shohim gjërat se që janë, ne po qeverisemi nga një qeveri që ka 19 ministra. Nga këta 19 ministra, 9 janë të PS-s. Aktualisht, sot që flasim. Po bashkë qeverisin, 6 janë të PD-s, 4 janë të LSI-s. 4 parti janë qeverisje. Lexova sot një gjë që si po qeverisin. Sëmës Ministra e Financave të marri lejen tek ish Ministri i Financave se çfarë do bëj me TVSH-n e turizmit, kur aty për jashtë fillon sezoni turistik, kur janë bizneset e turizmit që mezi presin atë arritjen e madhe të uljes së TVSH-s për turizmin, kjo mua më duket një gest banditesk i shtetit. Flasim për shtetin aktualisht si funksionon. Pastaj, nëse flasim për të ardhmen dhe për atë që ju thoni Aleanca PS-PD, e para një herë, nëse unë jam qytetare thjesht. Publikisht duam bipolarizim të politikës, jo tripolarizim politikës. Absolutisht. Pa jo fiksonin tripolarizim. Tani, unë nëse jam një qytetare thjesht, e zëm se nuk jam as libra as një, jam një qytetare thjesht, pa parti. Si do taksohem? Do taksohem 23% me TVSH 23 apo me TVSH 9%. Pra do kemi një qeveri bicefale. Marrëveshja është pushteti, pastaj programet mund t'i shkrin. Atëre, në këtë pikë, ose për të marrë një diçka tjetër që është po kaq e rëndësishme, e zëm se Libra, jo e zëm, po Libra është e sigurt që do të bëj opozitën e vet, dhe kjo nuk diskutohet me grupin e vet parlamentar. Por mediat në Shqipëri e dim që i kemi të ndara. Në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Flasë për Shqipërinë, e vërtet, në gjithë botën ashtu është. Kush media do bëj investigim? Kush media do t'jetë zëri i opozitës? Dhe ç'është më kryesorja, kujt i shërben kjo aleancë PS-PD? Nëse ne bëjmë, ose unë si votuesi thjesht, i bëj vetes këtë pyetje. Vetëm pyetje mos më bë mua, të lutem, artikuloje gjën që t'ju kuptojnë ata për t'u bindur dhe për t'i votuar, se unë nuk kam nevojë të bindem për asgjë. Shumë e vërtetë dhe ne këtë e bëjmë për ditë në takimet tona, ne këtë e bëjmë për ditë, jo thjesht shpërndajmë. Po si ta bindesh atë zotrinë atje apo atë zonjë që i bën? Duke i bërë pyetjen e thjesht, kujt i intereson kjo aleancë PS-PD? I intereson atij që ka marrë koncesione 8 vitet e fundit. Për të mbrojtur rishfetin e vet, për të mbrojtur koncesionin e vet, ku do shkojë Shqipëria me këtë? Si e paguan ai këtë koncesion? Ku e ndjen ai dëmin e këtij koncesioni? Unë shkova bëra check-upin, më duk funksional. Që funksional? Që nxorë për check-upin? Jo, se kam marrë përgjigjen akoma.
duheshin 21 ditë për të marrë përgjigjen. Pastaj do ta konfrontoj në nivel privat. Po funksionon. Hajde se merr për 21 minuta shumë dakord me doktorin. Dhe bo me 1/10 e kostos. milion euro që mund të shkonin atëherë më saktë. Pse duhet shkuar ke QSUT-ja? Që aty është jo tek mjeku i familjes, pse te QSUT? Po ke mjeku i familjes e bëra. Me mjekun e familjes bëra check-upin në ambulancën e lagit. Janë 450 qendra shëndetësore që duhet merrin ato para. Qendra shëndetësore e Shqipërisë bëra ato analizë. Po në qendrën shëndetësore e bëra unë. Nuk po them se e bëra në. Ore, më fal, kjo është deformim dhe degradimi asaj që nisën ato. Sepse ato e nisën me atë që u pagu, dhe ajo s'ka takat me bollat që ka nën kontraktu të tjerë. Më kupton apo? Ky është degradimi. Po ti nëse nuk je i ministër që i javë, që ambulancat e tua, që shëndetësorët tuaj, ta bëjnë këtë punë me 1/10. Ti s'du ministra që të organizojnë koncesione, ne du ministra drejtojnë punën. Drejtoj ambulancat, drejtoj spitalet, ju keni qenë qeveri, keni pas një iniciativë për koncesione në parlament, megjithatë keni bashkëjetuar me qeverisjen edhe me koncesione. Unë nuk mendoj se ka njëri në Shqipëri që ta akuzojë LSI për koncesionet që për gjithçka ka fol. Për çdo lloj koncesion. Më fal, ka gjëra që nuk mund lehet vendi pa qeveri. Fatkeqësisht shqiptarët e votuan PS-n. Atëherë dhe ai drejtoi në këtë mënyrë. Boll ka bërë LSI-ja për të frenu budallëqet dhe çmendurit dhe çfarë ka bërë? Kush janë këto boll? Se thua po qyna plerat kimike ne imam. Qyna plerat, filloi me plerat kimike dhe kalon gjithë. Tash do ishte bë varrezat. Po dhe etj. Sa herë kena frenu këtë njeri që është rrezikshëm dhe që predikon 71 votat. Po këtë predikon me ngrit moralin sepse ai e di që partia vetë është në deklin, është në thyrje të tmerrshme. Çdo orë hun vota. Mos shiko të dalësh në terren, Partitë Demokratike nuk më duket as e qartë për të marrë shumicë. Unë të them një gjë, si mund një shqiptarët mund të votojnë, një njeri që s'ka respekt për fenë. Shkoj bot ditën e votimit, ofendoj gjithë ato fetar, e bot ditën e votimit, ditën që gjithë bota muslimane ka fest. Po pse për budallëjnë shqiptarët? Si mund të fal? Gjendje personale po. Kapëm diçka. Me që e bën periudhën pikun e turizmit jam dakord që mund të. Pyetja dytë. Si socialistët e shkret mund të votojnë një njeri që vetëm për socialistët do pyet. Gjithë mene ka ke koordinatorët, se i ka sjellë fillim e nisi po ta marrin me vullnetarët. U sfidu me vullnetarët se humbi shpiku koordinatorët. Vetëm socialista i nuk i do. Socialista i do për të punuar në terren. Pastaj po të marrësh të gjitha postet dhe pikat kyçe, i marrin këto që quhen koordinatorë që ku futen zakonisht rilindasit. Ose njerëzve. Pra, socialistët e shkret, që janë pas sistem referimi më këtë parti dhe kanë kuptu. Po pse duhet socialistët votojnë LSI-n për shkak? Çfarë ofron LSI-ja ndryshe nga PS-ja? E para LSI-ja është një parti e majtë në gjithë që në sistemi taksave dhe në të gjithë fragmentet e saj. E dyta LSI-ja unë mendoj se në çdo moment ka mbrojtur të majtën. Në çdo moment. Nuk e votuar ligjin e arsimit? Nuk ligjin e arsimit e ka denoncu LSI-ja dhe neve kemi bërë. Ka votuar dhe disa deputet nuk e ka votuar. Po ne jemi vetëm që kemi kundërshtu. Qofse Beni ka fol kundër asaj, ne jemi vetëm që kemi kundërshtu. E ka votuar kundër. Po e ka votuar kundër sepse ka qenë njëri Beni nuk ishte përgjegjësi për qeveri, dhe doli jashtë asaj. Është kollaj. Po është tjetër gjë pasaj të lesh Venin pa qeveri, sepse në qofse do të pengosh e mos nuk ka zgjedhje, pse Venin pa qeveri shkohet zgjedhje, parashikon ligje. Jo këtu, LSI kishte një akord me PS-n. Dhe si që ka majtë gjithmonë akordi u respektua, natyrisht duke e frenuar atë njeri në maksimumin e saj. Në maksimumin e saj. Sigur mos ishe LSI-ja, gjërat do ishin totalisht ndryshe. Totalisht ndryshe. Dhe prandaj ka ardhur momenti sot, sepse tamam ka ardhur momenti që shqiptarët me votën e tyre të ndryshojnë Shqipërinë. Nëse unë nuk jam dakord vetëm me atë që tha zoti Hasimi, që Hasimi që tha që në këtë vend të kështu. Ky është i vendi të poshtër. Po e tha si gjën e vet. E tha si gjën e vet. Shumë dakord, mirë, në rregull. Po unë i them vetes kur bëj gabim. Ky është i bekuar që nxjerr shpesh njerëz poshtër. Po. Dhe i çon kështu. Ky është vet. Prandaj këto njerëz poshtër kërkohet ti shporrin. Ti shporrin dhe ti shporrin me votë. Që mos kemë guxim ti kërkojnë votën e dalin a shumë tuta. Për të thënë që përgjegjësia është e disa individëve, nuk është e shoqërisë e cila është apatike, e cila nuk njeh më shumë se dy ngjyra. Nëse kjo shoqëri po unë duke pa abandonimin e madh që po i bëjnë rilindjes sot, më kupton. Një parti që e ka për turp
me majt flamurin e kuq. 26, Një parti që thot jam socialiste, që e ka për turp dhe kryetari i saj e ka ndruar emrin me gjyq PS-s, se nuk e do të atë emër, dhe se çvuri ca presë, ca i vetëm me tregu që emri është i ri. Një parti që e ka për turp për të thonë që ne me festu 29 nëntorin. Vetëm kur bijnë fushatët dhe kështu bëjnë atë ceremonialin e zakonshëm që shkojnë ke varrezat. Po socialistët aty janë të mërdhif, dhe e din vetë ato, s'ka nevojë t'ja them unë, e din vetë ato si janë. Dhe plasë kur shohin që gjithçka janë rindazi që shkojnë, i marrin partinë dhe komandojnë. Po nëse nuk kanë zënë mend edhe këtë, kur më zanç. Kur më zanç. Kishit për të përgjigjur çështjes së poshtërsisë. Jo, Shqipëria është vend i bekuar se ka natyrë shumë bukur. Një pjesë e njerëzve këtu janë të mrekullueshëm, kanë standarde morale, janë punëtor, janë trima atëre kur duhet bëjnë gjëra të vlefshme për vendin e vet, etj. Janë trima dhe punëtor. Edhe atëre kur duhet, po patjetër. Shqipëria është vend i poshtër sepse në situatën aktuale është i vend i cili në radhë të parë e ka lënë veten që drejtohet nga njerëz që e kanë çuar aty ku e kanë çuar. Dhe nga kjo pikpamje, me thënë vërtetën, as nuk më shkon në mend që të lodhem edhe të jap argumenta njerëzve se çfarë është gjendja e Shqipërisë dhe kush e ka fajin për këtë. Do të thënë, njerëzit i kanë shumë të qartë këto gjëra. Nuk e kuptoj as pse bëhet fushat elektorale, në fakt, sepse të gjithë kanë shumë të qartë se çfarë ka ndodhur gjithë. Në fakt, edhe në bazë të kodit zgjedhor, vetëm 20 deri në 25% nuk dihet kush janë deputetët. Se deri në 80% dihen tashmë. Janë të emëruar. Nuk është problem. Unë mendoj që njerëzit e dinë shumë mirë, domethënë, dhe në rastin konkret, domethënë, ajo çështja e problemit të epitetit poshtër ka të bëjë jo me Shqipërinë as si natyrë, as si burime njerëzore, as ma të pjesë të Shqipërive. Patjetër. Shqipëria, dhe unë mendoj për këtu dhe le të skandalizohen sa të duan njerëzit, situata në cilën është vendi sot nuk vjen thjesht sepse kanë dalë një tufë me njerëz aty, të cilët bën ca parti dhe rastësisht e morën e çuan vendin këtë derexhe ku është. Shqipëria e pranon në masën e vet konsiderueshme, le themi me sa duket shumica e njerëzve, sepse shumica kanë votuar për ata që janë në pushtet. Shumica është 50% pjesëmarrje në pushtet. Aq sa janë. Pjesa tjetër e mbyll gojën dhe e duron situatën. Një pjesë janë në emigrim, një pjesë janë apatik, pse jo, dhe të pavendosur. Edhe ajo të qenit apatik nuk është gjë e mirë, edhe unë për ta shmangat gjë mora përsipër. Qytetaria është përgjithësi, po. Edhe unë mora përsipër ta vej emrin tim aty në listë kandidatësh, gjë që s'është se kisha me një pasion shumë të madh. Dhe e gjithë kjo gjë nuk është përgjegjësi thjesht e një grupi të kufizuar njerëzisht, të cilët e gjetën mundësinë dhe bëjnë çfarë bëjnë me këtë vend. Aktualisht janë 4 forca në qeveri dhe të 4-ta janë praktikisht edhe në opozitë. Nëse të gjitha duket ankohen nga njëra tjetrës, duket sikur i ka dhënë pushtet edhe në opozitë. Nga ana tjetër, një përgjegjësi shumë të madhe për këtë vend e ka çdo njeri i cili minimalisht ka logjikën për t'i parë gjërat dhe i ka standardet morale për ta gjykuar ashtu siç duhet këtë gjë. Ka plot njerëz që e gëlltisin, nuk e shohin si problem, as korrupsionin, as vjedhjen, as gjendjen në cilën është vendi. Dhe kjo është vërtetuar me 150 mënyra të ndryshme. Unë si studiues e kam parë në sondazhe. Ju tregoj për kurreshtin tuaj. Në 2005 kam bërë një sondazh në Tiranë, po shikoja në zonën 41 për të parë se si do votonin njerëzit. Dhe një nga pyetjet ishte për këtë, kuptohet edhe pyetja klasike për këtë do votoni ditën e zgjedhjeve. Pyetja më herë mbrapa asaj, a mendoni që kandidati për cilin do votoni është i korruptuar? 32% e njerëzve që do votonin një kandidat të caktuar, që ishte edhe ministër në atë kohë, thonin po, është i korruptuar. Dhe votonin. Kjo kategori njerëzish meriton jo këta që ne kemi në pushtet, por meriton dhe Enver Hoxhën. Nga ana tjetër, ata që të tjerë pasaj që e mbyllin gojë dhe nuk bëjnë asgjë, edhe ata në një farë mënyre e meritojnë këtë situate. Po s'morën pjesë në votime, duhet heshin për 4 vjet. Le të mërziten sa të duan njerëzit. Çdo popull ka saktësisht 100% qeverinë që meriton. Kjo është e padiskutueshme, është vetëm e paradigmë në gjithë filozofinë politike, gjithë historinë politike të këtij planeti që është totalisht e pakundërshtueshme. Si 1 dhe 1 bëjnë 2 në matematikë. Nëse ne do duam që Shqipëria të ndryshojë dhe këtu që të gjithë ankohen, edhe ata që janë pushtet vetë ankohen,
atëherë do duhet që njerëzit të dalin, do duhet ta ndryshojnë këtë gjë me votë. Do duhet që thjesht do të shohin të logjikojnë. Nuk mendoj që ka një shqiptar që nuk e di se çfarë bëhet sot. Nuk mendoj që ka një shqiptar sot që nuk e di që në Shqipëri vidhet, që ka korrupsion, që ka papërgjegjshmëri, që ka pa aftësi në qeverisje e gjithë të gjërat e tjera. Domethënë që thosh tash që unë do marr do informoj shqiptarët, kjo s'ka asnjë kuptimi. Tu betejë e vërtet është që ata njerëz që janë alternativa shqiptarëve, që të krijojë besim. Dakor. Ja prandaj edhe unë jam këtu, prandaj edhe zonja është këtu, domethënë, dhe prandaj dhe besoj edhe madje ka dhe plot raste dhe brenda partive kryesore që janë, se unë njoh një 2-3 kandidatë, për shembull, për cilët kam shumë respekt. Supozojmë Fitim Zekthin, që është fut tash ka kandiduar për PD-n, domethënë. Ndoshta beson dhe ai ashtu siç kam besuar para 12 vjetësh që duke angazhuar në një forcë të madhe të ndryshosh nga brenda. Okej, po nuk është aq kollaj. Duhet të kalojmë në spotin publicitar. Unë kam arritur konkluzionin e kundërt, po ndoshta ai funksionon aty. Kjo është do shkëmbehemi në studio. Do kalojmë në spotin publicitare dhe në studio. Regjia spotet.